Mirë, përshëndetje, jemi këtu sërish, drejt për së drejti, kam në studio deputetin e Partisë Demokratike, profesorin Edmond Spaho. Përshëndetje, zoti Spaho, faleminderit. Faleminderit për kohën. E nisim nga ajo që ndodhi dje. Sërish kemi pasur një bllokim të seancës dhe pothuajse ju gjatë gjithë kohës keni qenë madje edhe jeni përjashtuar, madje edhe do mbahet edhe një pjesë e rrogës për shkak edhe të fryrjes së bilbilit. Ne kemi deklaruar fare qartë që të më pas skandalit me Gonigalit, që kryeministri duhet vi në kuvënd dhe t'jap shpjegime. Madje për këtë kemi bërë një kërkes seancë dëgjimore me 13 pyetje, cilat duhet i përgjigjet kryeministri, si dhe kemi kërkuar debat pa kohë për këtë çështje. Paralelisht me këtë kemi kërkuar ngritjen e një komisioni hetimor që të hetojë. Zoti Rama mbrëmë hodhi poshtë në fakt, që s'ka për të ndodhur. Po ai është vetë zot, vetë shkop, shkel kushtetutën, vendimet e gjykatës kushtetuese për komisionet hetimore, ligjin i cili e detyron që ta krijojë, nuk ka asnjë lloj alternative tjetër. Dhe do të vazhdoj përplasjen me ne. Por e dhoj, duke qenë se asnjë nga këto kushte nuk është plotësuar, kërkesa të ligjshme, jo kushte sepse duam ne, po janë kërkesa të ligjshme. Brenda 3 javësh thot kushtetuta, kryeministri duhet vi dhe të përgjigjet në parlament për pyetjet që i bëhen. Fakt kanë kaluar më shumë se një muaj dhe ai nuk denjon që të vi. Atëherë çfarë i ngelet opozitës? Të protestoj dhe mos ta lejoj këtë parlament farsë, që të hiqet si një parlament normal ku shqyrtohen dhe miratohen ligjet. Dakor, po kolegët tuaj të pjesës tjetër të Partisë Demokratike ata flisin normalisht. Shiko, është puna e tyre, zgjedhja e tyre. Unë dje qëndrova për gjatë gjithë ditës madje me bilbil dhe ndonkush mund të ta konsideroj si një qëndrim qesharak. Në fakt unë e konsideroj të domosdoshme që të qëndroj për pluralizmin. Dhe me gjitha mjetet që mund të kem në dispozicion, do të përpiqem që t'i shërbej kësaj kauze që Edi Rama mos ketë mundësi ta kthejë Shqipërinë në një diktaturë të re, të zhduki pluralizmin. Sepse edhe afera me Gonigalin, pikërisht këtë gjë ka pasur. Turp duhet t'ju vijë atyre që bëjnë se hirë. Pseudo-politikanëve, pseudo-intelektualve, pseudo-analistëve, ku ta diun, cilët shikojnë anën formale dhe nuk shikojnë thelbin që Shqipëria po rrëshqet në diktaturë. Dakor, po e kisha fjalën për deputetët e tjerë, për shumë. Zoti Ali Behe po fliste normalisht, nuk i bënte përshtypje se ju edhe kolegët tuaj kishit bllokuar foltore. Nuk duhet ju bëj përshtypje fakti që ne protestojmë, qoftë edhe me forma të tilla me bilbil, po duhet ju bëj përshtypje që kjo qeverisje ka shpenzuar 400 milion euro për inceneratorët dhe nuk jep llogari dhe nuk jeton njëri. As spaku që u krijua nga reforma e re në drejtësi. Nuk i bën përshtypje që 30 milion euro ka marrë me Gonigali duke ju bërë presion biznesmenve shqiptar dhe opozitës. Nuk i bën përshtypje për shembull që 1.2 milion euro, më falni, i merë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Financave. Nuk ju bën përshtypje që një drejtoresh së bashku me pastrusen i kapen disa qindra mijëra euro të fshehura. Nuk ju bën përshtypje kur një drejtuese tjetër nga institucionet e shtetit kapet me 60 kg hashash në Pogradec. Atëherë çfarë do ju bëjnë përshtypje këtyre njerëzve? Se si protestojmë ne? Kjo është detyra jonë. Çfarë do të bëjë opozita në kushtet kur normaliteti në parlament nuk është zhdukur nga ne, po është zhdukur nga majoranca, e cila sillet sikur zotron edhe pozitën edhe opozitën. Kemi në fakt një reagim, do ta ndjekim në këto momente të zotit Braçe për atë që ka ndodhur dhe ta komentojmë edhe me zotin Spaho. Ndjekim pak reagimin e Braçes dhe në kuvend. Sinqerisht, që në kryet herës duhet i shprehë solidaritetin tim zotit Spaho, kolegu Spaho. Ka fiks 4 orë e 16 minuta
që u torturua. I frym birbirit Ajsa, cili do fyel rënës, nuk do të kishte frym t'i binde. Sincerisht, është një rekord Guinness që sincerisht do të ngelet emri me gërma të harta në mes Parlamentit Shqipëris për një akt të tillë që nuk mbaron dhe që unë jam i bindur me fuqin që Zoti Spao ka, do të vazhdoj t'i bjeri edhe 10 herë më shumë se sa që ka rënë sot. E vetëmja gjë keqardhje që kam lidhet me dy aspekte shumë të rëndësishme. E para, ore po si ka mundësi që nuk e zvëndsoj asnjëri nga ju? Po e bën Robi një sakrificë për kolegun që ka në kramë, dha. E bën më edhe për solidaritet. E merë birbili dhe i bje vetë, më dha. Për t'i thënë që o mondi, faleminderit, u sakrifikove për ne. Po ka Robi, ka Robi cipë, më dha. Po qa jeni mërë? Po mirë që Sali Berishën e latë atje për jashta. Që po e latë atje për jashta. Mirë që dritan sheun, mirë që dritan sheun e latë atje për jashta. Po qa mua beti është këmë? Okej, okay, Zoti Spao, se ju në pas keni bërë dhe replika me braqën. Keni reagim për këtë? Eksaktësisht për këtë e kam fjallën, nuk shqetësohem fare, sepse aty nuk ndanë dot. Ose gjithë interpretimi është ironik, pavarësisht se e vesh me disa fraza se serioziteti, por nuk shqetësohem dhe nuk pres lavdërimet sinqerta nga kundërshtarët e mi politik, por mbi këtë ju thash që unë nuk shqetësohem fare kur çështja për cilën përpiqem është shumë e madhe, shumë serioze për Shqipërinë, për qytetarët shqiptar, por edhe për imazhin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për cilën të gjithë rajmë gjoksin që e kemi aleat strategjik, por nga prapa i bëjmë atë që nuk i ka ndodhur as me shtete shumë të mëdhaja, që ti rekrutojmë drejtorin e kundërzbulimit të FBI-s. Okej, okay, na është bashkuar në Skype dhe analisti Plator Nesturi. Përshëndetje Plator, faleminderit për kohën. Përshëndetje. Ndërkohë besoj ndoshta që çfarë ndodhi dje në kuvend, kemi pasur le të themi debate, por besoj keni ndjekur dhe bisedën me Zotin Spao. Sepse i bëra dhe pyetje, ajo që më bëri përshtypje ishe mos reagimi pjesës tjetër të opozitës. Por sa i përket Birbilit? Po. Po mirë, Birbili është personal. A është më tepën kohë Covid-i, nuk përse duhet ndarë me tjerë. Nuk e shikoja të mundur këtë gjë. Po. E jemi të Covid-rëtës. Por, po. Gjithësësi, për te ishe kasë. Ka kohë të mëdhin që parlamenti nuk është fullur shina dhe vedat të një procedure normale dhe që vetë vede kjo bën përshtypje sepse në fundit edhe si qytetarë unë nuk do të dëshiroja që ligjet që ka rëndësinë e tyre të kalohen kështu me një të shkuar radhe sepse nuk ka debate pasi kemi skenar tjerë politik, pra kemi aksione tjera cilat bi vendosen bi punën kryesori që kanë miratimin e ligjeve. Kjo e bën më tepër një lloj spektakli se sa... Po preashtime, kemi preashtime në mas të deputetve të opozitës. Po pra, këtë duhet në qopse do të marim faktin e preashtimeve në kohë normale, do të bënde pa tjetër, bënde një kresh sepse nuk është normale që të kemi përjashtime kaq të tilla në masë. Ajo që unë shikoj është fakti tjetër që prej gati një muaji nuk kemi parlament. Dhe me thëmë drejtën djemë bërë përshtypje fakti që për te skenarit zakonshëm ku Zoti Berisha privatizon dhe foltore dhe nuk linte njëri tjetër të fliste dhe duke bërë dhe solidarizimin e deputetëve tjerë, për fatë dje po dëgjonim paktën zërat edhe të deputetëve tjerë nga ana e opozitës. Se realisht aty nuk ka radhë, ka vështirë vetëm Berisha dhe askush tjetër. Dhe po më pëlqente edhe mënyra e artikulimit të Zotit Bylykbashi, pavarësisht se është debat politik, është në konturet edhe të klimës në cilën është, dhe them që opozita ka dhe zërat tjerë. Ka zëra tjere cilët realisht prej këture skenarve, po më paken dhe nuk të gjohën, përri sepse është privatizuar foltoria nga një personasht. Ja, këse kanë të rrë Spao, po. Spao?
po më njësh. Po s'kam barru. Është në drejtën e vetë opozita të bëjë aksionet e veta, por të paktën një spektakl i stërgjatur nuk mendoj se do t'i ngrej pesh apo do t'i ngrej pik. Ky është gjykimi im, zoti Spahu është vetë aty, mund të... Pa tjetër varet nga konçikimi. Juve ju bën përshtypje që nuk miratohen ligjen kushte normale. Mua më bën përshtypje që kryeministri i vendit tim, si asnjë kryeministër tjetër në botë, historikisht, është kapur me preshë nduar në një aferë korruptive, ku shkruajnë të gjitha gazetat më të mëdha perëndimore në të paktën dy kontinentet, në Evropë dhe në Amerikë, dhe kryeministri fshihet dhe nuk ka kurajon të vijë në parlament të japi shpjegime. Kryeministri shkel kushtetutën, e cila i kërkon që brenda 3 javësh duhet vijë sipas kërkesës që kemi bërë për të dhënë shpjegime për pyetjet që i drejtojmë. Kryeministri nuk vjen, thot do të vi kur të dua unë. Së dyti, ne kërkojmë ngritjen e komisionit hetimor. Kushtetuta dhe interpretimet që ka bërë gjykata kushtetuese për çështjen e komisioneve hetimore përcaktojnë që krijohet me patjetër, nuk ka të drejtë majoranca që të refuzojë krijimin e komisionit hetimor për çështjen me Gonigal ose krijimin e komisionit hetimor për fluturimet e kryeministrit. Por çfarë gjet? Kryeministri thot nuk ka për të krijuar dhe me majorancën e tij bllokon procesin sepse thot që lutem. Por i shikojmë ligjin, me kërkesa me arsyetime fare banale dhe të pambushtetura në ligj. Mua më bën përshtypje për shembull që këtu shpërdorohen paratë shqiptarëve me qindra miliona euro dhe askush nuk mban përgjegjësi. Më bën përshtypje që jepen 30 milion euro, në mënyrë që të luftohet opozita dhe mos ketë pluralizëm në Shqipëri. Ju nuk i shikoni këto, shikoni anën tjetër që përse Spahu merr protagonizmin dhe që ndronë për 6 orë atje. Po ju them që në parlamentet demokratike që ju i referoheni, deputeti ka të drejtën e filibastrit, që do të thotë, derin 28 orë mund të blokoj foltoren, për çështjen që a ingre. A mundem... Po, pa tjetër. Spahu, unë ju respektoj, ju jeni politikan i vjetër, jeni deputeti i vjetër, dhe e dini më mirë se unë këtë gjë, po të paktën edhe nga forma informacioneve që paktën kemi apo që kanë ardhur, mua më duket se të paktën në aspektet ligjore dhe sipas rregullave të kërkesave tuaja duket që ka pasur një problematik. Dhe asnjë problematik. Më dëgjoni deri në fund, nuk dua, unë nuk se po bëj replik me juve, sepse nuk më takon bëj replik. Unë thjesht po analizojmë i bazën e atyre gjërave që kemi. Dhe ajo pyetje që shtrohej shpesh është që opozita thjesht do të shfrytëzojë për aksion politik, apo vërtet kërkon që të bëjë një interpelancë me kryeministrin. Kryeministri nuk mund të do të shmanget interpelancave dhe nuk edhe sikur të largohet një javë apo mos dali, është i detyruar të dalë një ditë. Çështja është se si po operohet një spari me seriozitetin e parlamentit, qoftë edhe me mënyrën se si ju artikuloheni, ju si opozitë tash, jo ju personalisht, për mënyrën e kësaj që për të mbushur këtë lloj proteste. Protesta është në drejtën e gjithkujt, nuk e them këtë gjë. Por ajo që më bën përshtypje është fakti që kërkohet që nëpërmjet retorikës të bëhet një lloj themi barazimi i asaj i çështjes në ngrada me çështjen me Gonika. E ke shumë gabim. Nuk shkon, po tani gjithë retorika nga Partia Demokratike, nga ri themi libri plas. Kjo histori tregoi fare qartë që edhe çështja e non gratës është një çështje e thisur, madje jo vetëm kaq, por nxori edhe një aspekt tjetër të gjithë programit të non-gratave, që drejtues të papërgjeshëm, të rëndësishëm në administratën amerikane,
mund ta shfrytëzojnë atë për qëllime të këqija, kur mungon transparenca. Pra, nëse thua do të shpallë non grata, pa pasur dokumenta, pa i bërë ato publike, pa transparenc, do të fillosh dhe ju bësh presion politikanëve dhe biznesmenve dhe dhe ju marrësh para, si kurse rezulton në rastin e Shqipërisë. Qo që është ke shqiptare, do mund po analizim i bazën se si mund të shikoj një qytetari thjesht këtë gjë. Qytetari thjesht këtë gjë nuk mund të shikoj si një baraspesh. Nuk, pavarësi se ne në apëgjim... Dator, ne nuk jemi qytetar thjesht, ne po flasim, juve jeni analist, unë jam politikan, dhe ne flasim si duke marë parasysh interesat e vëndit. Një zyrtar i caktuar pavarësisht pozicionit ti. Kemi të bëjmë institucionet rëndësishme si Departamenti Shtetit, Shtëpia e Bardhë, cilat nuk ndikohen nga personazhet e caktuara. Fakti e tregoj që ndikohen. Kjo nuk mund të... Dhe jo në një rast, por në shumë raste. Nuk mund të ketë këtë lloj barazimi. Kjo është, do më dhëmë, ta kujdun, nuk desha të përdor në një shprezë, mund të meret për keqë, por gjithësësi... Nuk mund mbulohet kjo gjë apo të barazon njëra me tjetër. Çështja e kryeministit, padyshim që nuk është një çështje e cila duhet kaluar pa asgjë fare, sepse kemi të bëjmë me një hetim, megjithse t'ju bëj një pyetje, t'ju bëj një pyetje. Pra, çdo të ndodhte në një vend tjetër të Bashkimit Evropian, nëse kryeministri i atij vendi do të dilte që ka rekrutuar drejtorin e kundër zbulimit të FBI-s, do t'i mbushte 24 orë në detyrë? Po, se thënë kjo që pas ka rekrutuar kryeministri. Po, shiko aktakuzën, 14 herë përmendet kryeministri ynë, dhe justifikimi që jep është narrativa, prandaj ma kanë zënë emrin goj. Po, pse s'ma zënë mua? Po, shiko, gjithkush ka drejt besoj që atë doj, por jo ta imponoj atë që besonë. Sepse për të lexuar, do të besojmë referuar mbi fakte, jo atë që më pëlqen mua politikisht. Unë po i referohem fakteve. Arsyet, ju bravo qoftë me vjen, ju mund të kapni një kazus për ta bërë këtë gjë. Por në mua nuk më duket. Kjo kazus, kjo është një çështje e madhe ndërkombëtare. Po jo, më se nuk jeni juve që të vini nderin e FBI-t. Domthonjë që jo, nuk e vëmë, ne kërkojmë drejtën tonë, që opozita është luftuar me mjetet jashtëligjshme. Për këtë çështje kemi hyrë për FBI-n. Po, për atë po keni dalë se ju... FBI-a t'i gjej vetë, Shtetet e Bashkuara, çështjet e tyre i zgjidhin vetë, dhe do të shikosh se si do i zgjidhin. Ne këtu, si shqiptarë, duhet na interesojë që kryeministri i vendit, me mjete ilegale, përpiqet të shkatërrojë tërësisht opozitën e vendit. Dhe ky është një problem i madh. Unë po mundohem t'ju them, zotis Spaho, që realisht shqiptarët nuk e kanë në refene këtë loj mënyre të eksagjerimit gjëre. Unë kam tjetër mendim. Të loj eksagjerim. Në rrasë se do dali diçka, do dali nga hetimi dhe nga gjykimi i drejtësisë amerikane. Po pra, ne duam të hetojmë për çështjet tona në Shqipëri. Dhe kemi kërkuar ngritjen e komisionit hetimor. Edi Rama thot, nuk kam për ta marë, sepse zilët si sultan. Ky është problemi. Më kuptoni drejt. Komisioni hetimor nuk mund të bëhet thjesht duke referuar gazetët. Qa do keni unë në tryezë? Mor, atë se që kemi na e lërë ne. Atë na e lërë ne. Lep ne nëse nuk kemi fakte, do të diskreditojnë vetën tonë. Por ju, nuk them për ju, majoranta duhet zbatoj ligjin. Edi Rama duhet zbatoj ligjin. Mos thot, komisionin hetimor nuk do të marrin kur. Kjo të regon që nuk jemi shtet demokratik, jemi shtet monist ku veprohet në përputhje me vullnetin e kryeministrit. Kjo është e papranueshme dhe duhet nga bëjë përshtypje të gjithëve. Kalamash, ma jep të jap të ma betios, duhet të jap. Kjo pëse ju e gjykoni kështu puna juaj. Unë e gjykoni ndryshe. Mirë, Rama do tjetë në 2 mars në fakt, do tjetë në të interpelans pa limit është konfirmuar tashmë, besoj dhe ju do t'jeni, sëpse 10 dit jeni përjashtuar, zotë Spahu, i bje që t'jeni në kuvënd atë dit. Supozoj që po, nëse në mënyrë të jashtëligjshme e dyfishoj në masën e dënimit, si kur se tha atje zonja Felajse, nga këta qëfar nuk pret.
Ke dëgjuar në ndonjë vend që të jenë përjashtuar 21 deputet në një parlament? Madje për ju ishte edhe një dënim sepse ju mbajtën edhe përveç se përjashtimit edhe pagën. Si ta kenë se nuk është ne edhe në aspektin financiar kemi ja, po them si vendim. Kemi dhënë edhe shumë më tepër se sa kaq kur ka qenë pjesa që fatkeq që dua ta cilsoj tani kur la mandatet. Mirë, më 3 mars keni lënë protest. Pse më 3 mars? Sepse gjithmonë protestat ju i keni zhvilluar në fundjavë. Dhe 3 mars i përkon fakt edhe me ditën që gjykata apeli do t'japi vendimin. Është kjo një arsye? Ne problemin e kemi me Edi Ramën, nuk e kemi me gjykatën. Gjykata në përputhje me ligjin shqiptar na ka regjistruar. Regjistrimin bëhet në gjykatën e shkallës parë me vendim gjykatës. E ka marrë në 25 mars, e ka arsyetuar vendimin, dhe këtu mbyllet çështja. Që të bësh ankimim në apel, duhet të jesh pal. Ali Beja që ka bërë ankimim, nuk është pal në procesin gjyqësor. Sepse ne kërkuam regjistrim. Kërkesa ju pranua në apel me ndërhyrjen e politikës dhe ndërhyrjen e ambasadores amerikane. Dhe po manipulohet prej një viti gati. Pra ka ndërhyrë ambasadori amerikane, thonë. Po e ka thënë ajo. E ka thënë vetë. Unë asaj i referohem. Po se pas keni me Ramën, atëherë keni me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, e kemi me Edi Ramën. Ajo ka ndërhyrë në çështje të brendshme, të cilat nuk janë në statusin e saj si diplomate. Ajo ka ndërhyrë. Çpun ka ajo me regjistrimin e partive politike? Pastorin e ka rekrutuar Rama, këtu është ideja. Gjykatën e urdhëron Rama, ka një vit që e mban të pezulluar, ka një vit që e mban të pezulluar, por nuk do t'ja arrij dot. Protesta organizohet në kuadër të ciklit stinës protestave që kemi deklaruar. Gjithsesi ka do të vazhdoni për shembull në çdo seancë do të përdorni bibila, të përdorni dikur janë përdorur vuvuzelat, por do t'i përdorni sërish. Patjetër. Nuk keni frikë se do të përjashtoni prapë zoti Spall? Po, ky është një regjim. Dhe regjimi vetëm me përballje mund t'ja dalësh. E vuvuzel. Dhe po pate frikë. Plator, referoju protestave të 2006-s, të këtyre që janë majorantë sot, kanë ardhur me altopolanta, me sirena elektrike e me tu lloj mjetësh dhe nuk është përjashtuar njëri. Më ke parë në njëri që... Për të ruajtur një standart dhe një nivel krasimi. Jo, që ne do të vazhdojmë si kurse kemi deklaruar. Pa arsisht që ka njërës janë pak nakjur me qëllin tonë. Krejt normal, unë e di që majoranca s'ka se si pranon veprimet e opozitës. Krishtik Çollaku ka deklaruar mbrëmë të emisioni Real Story gazetarit Sokol Balla në Report Televizion se ne i kemi gati, ka thënë ai, për grupimin e Alibet, të gjithë kandidatët në 61 bashki të vendit, edhe për Tiranën dhe për Elbasanin dhe për Korçën dhe për Durrës. Ne kemi bërë thirrje të dalim me kandidat të përbashkët. Që të dalësh me kandidat përbashkët duhet që të dy palët të bien dakord. Nuk ka martesë në zor. Janë dy palët. Ku nuk duan është puna e tyre. Ju trem kjo që do dalin me kandidatë në 61 bashki? Nuk na trem, për të na trembur nuk na trem. Dhe jam i bindur që dëmi do të jetë fare i vogël, i papërfillshëm. Madje një kandidat tjetër është pritet të zyrtarizohet, Laila Përnaska. Keni koment, ish deputete Partisë Demokratike në Tiranë? Nuk kam koment për ish kolegtë mi deputet. Okej, prator, për ta mbyllur, po. Realisht, unë e kam quajtur protestën e 3 marsit protesta e vulës. Sepse kjo është mënyra më e qartë, paktën unë e shkoj dhe edhe vazhdim e protestës. Ne e quajmë protesta kundër diktaturës. Dakor, e drejta ju, e edhe unë kam drejtën tuaj. Edhe ju keni drejtën tuaj, po, pa tjetër. Unë i shoh komplet nga jashtë. Dhe realisht kemi të bëjmë paktën me një element i cili është i kuptueshëm që kemi të bëjmë një opozitë cili ka një problematik cili nuk po zgjidhet dot brenda vetes saj. Kemi dy realitete të ndryshme që operojnë si dy subjekte vetë elektorale, pavarësisht se kanë të njëjtë në të njëjtën çatis, thua. Dhe problematika është që
duke që po të lësnot edhe drejtësia lidhë me këtë qështje, pakun të kafet qështje e vullës. Sepse nuk është gjë e vogël që një nuk ka të bëjë gjykatë që do ndaj 50 me 50 si shoqëri aksionare apo 30 me 70, kush është më i madhi më i vogli, vullën mund ta mbajë vetëm njëri. Dhe këto janë elementet cilat mendoj që do të kenë të themi ndikim edhe në rrjetet e mbështesme, sepse në varësi të gjykimit gjykatës apo të vendimit të saj, do të rrjedhojnë dhe pasoja të tjera të cilat okay. Në qoftë se do të ketë të paktën do të ketë dhimbësi ke vula tek Kalibeja, atëherë çështja e radhës me kandidatët e primareve mund të superohet sepse i drejtohet njëtit elektorat dhe kanë drejtën e tyre për të bënë kandidat në 61 bashki. Po, spaho, për ta mbyllur. Po, pastaj se kemi të bëjmë edhe me element tjerë, do më thënë që edhe me zgjedhat, me rrjedhat e ndryshme, që ose në 6 mars kishën shpinë e liris me partinë e liris pra të rithemelimit, paktën nga informacionet që kemi është që do të bashkëpunoj me partinë republikane dhe partinë e drejtave të njerëzit. Dhe që duket që do të kemi zhvillime cilat u kryua dhe i front tjetër sot, mes Zotit Patozi dhe Zotit Shej. Shqipëria, po, për ta mbyllur, spau. Shqipëria është i vetmi vend ku problemi shikohet nga një pjesë. Problemi shikohet ke opozita. Dhe jo tek majoranca. Opozita vetë ndahet. Dhe ende nuk i vini pikën mbi i se kush është problemi. Dhe problemin e keni. Po pra ju e shikoni problemin ke opozita dhe nuk ju bën përshtypje që dje New York Post e konsideroi Shqipërinë e kësaj majorance që drejton kjo majorancë elementi thelësor narkoshteti i parë në Evropë. Narkoshteti i parë në Evropë. Dhe ju merreni me opozitën dhe jo me Edi Ramën. Okej. Çështja juaj. Mirë se ta mbyllim. Faleminderit Platon Sturi për kohën, ishte kënaqësi. Falenderoj shumë, si gjithmonë disponibël. Faleminderit dhe ju zoti Spau, shoh ka ikur pak zëri sepse dje ka qenë ditë e lodhshme për ju. Gjithsesi të falenderoj shumë.